Erando Karabeci është në lupën e Skënderbeut. Mesfushori 32 vjeçar prej 2 vite shpallet kampion në Tiranë dhe Teut, ndërsa pëlqejnë nga trajneri Miguel Memeli. Sezonin e shkuar, Karabeci zhvilloi 25 takime dhe shënoi 1 gol. Duket se Skënderbeu po kërkon të afroj lojtar me eksperiencë dhe një ndër ta është piketuar Karabeci. Largimi i Taipit lë një grop në mesfush me trajnerin Memeli që kërkon të zëvendësoj lojtarin me kampionin 32 vjeçar, futbollist me shumë përvojë. Gjatë këtyre ditëve janë lakuar edhe emrat e tjerë lojtarësh për të cilët thuhet se kërkohen nga Memeli.